Nukiste schöst as jeris in a holy gut spiel. As ruk, as no kufot, as no stave, e kera stave, me digra, e mi burnat. Jam familje e sef jiladit beraktarit, kushran me mharrem beraktarit. Kushra jena tabzishat lazen. Baba jen asht jetajn, arit jetim, e karit kushrajn i vet. Ska pa, ska vet pa babe, pa nan. Rapa, un jam me vit, me vitin, me zete nan, që kam li vet, a i ka anet me pushën kra, kura bo 18 vit, e një të avra. Ditën e datë linje steve, që ka konë koha e zëgit, baba jenë, kanaj, në përmanë të gjithë Shqipnisë, e veriut. Unë babën e kujtoj, gjithë bonë në gjithë këqijat që janë bërë. Në herë, ka liftohu në herë, a përsh me zëgjit, edhe ka liftohu kuna zëgjit. Dhe i pa analim. Mrapa, të zëgjit e hike vetë, u me Itali, njëse sos me Itali. Pri Italije, prap se prap, me Gjermanin kalimtarke, pak ke po në mata, me gjitha, me gjithë këto regjime që kanë arë. Prapë se prapë, prapë, u prishën me, nuk u pashkur me komunistin. A i kështë e kanë, ma i keshi, se italian e gjerman të a i kështë e kanë. A i kështë e kanë ma i poshtër dhe ma i keshi, dhe në luft, 20 vit, në malë, malët e gjithë Shqipnisë, veriut. Këtë me gjak është Lea Mali, se kishin me Muharremi njësë shamë, nuk ishin veç babajem, po kishte në ma, por babajem nuk ju da, se ishte jetaj, me shata u kapë, e rriti mizja se, s'pat kush me rrite me banë burë. Hevajmen, majru, që ishë në kohën e zëgjit e vajmen, së kur si me pasojt, e vajme dhe është lufta, nuk ka himrin herë me babën te. Ju vra në gjimte, ju vra vlaje. Si ju vra në gjimte, e ju vra vlaje, prapa ma ju. Ju vonë me babës te, baba jenë. U vra në babë jenë. U vra në... Ma e dvogël, në stalet e lomës. Ma e dvogël ishin 30 vetë ishin me Muharremi në të stalet. E baba jem t'ilte për herë dhe shifte kush se përna rrëth e këjnë, përna gjenë gjohën. Dullë rrëthim, këshin pas rrëth e ku. Ele ki ka shtaj, ka shushis e vetë në herë, ele ki ka shtaj tërmalë. Që të gjëna gjithësi, që i në të rrëheku, ka të dalë mrapa këtaj, kisa ka mund mërë pa ma, me bumë, me pushke, me bumë, me pushke, dake, mrapa, ka të dalë, një ka një të shkëm bas këtaj, 4 si shkullu vra nato, u borë 4 me i babën ten, e aj hikë, marëm i dulë me 30 vetë, dulë e hiki, si i shili ruqki, e dulë, ki met i vrava taj e tre. Marë për njami si u vrava kishte dazhjat ataj, e le mena taj. Pra pa ma ataj këshin pas marrat e shtajnë a gjithë në shkipan najt. Këto tre nesret i kanë pru në hajvanin e barës që në si bajnë dronë e bajnë dimrit në kol. E këshin vë tre gjenazet, një kol,
Kështu, kështu, njëm shali ka pronë, lëmë, bici, lëmë i prontën, ata e kështaja gjithë. Ka shku bra për në herë, e ka lëbaj këta, e ka të rëshet kërit, këtë bëbën të kitë. E ka lëbën, kështu, ving, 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 e kështë pas bën, të dhe ka të me ka dhe thaj. Më të lëmë kim, tëri, e le përzdekën e kështë pas, për shka të prapë. E ka lëbaj traj ditë, në lëmë të shohë të shofin milit të kritë, të shofin popli. Po, e kështë pas shumë i natë, se vra komunista shumë, edhe e kështë pas shumë përvdikni. Shërbatëm, na, s'kishtë edhe shpëj me kraje, se shpaj në kështë gjithë, që të përbësh, na, shpaj në kështë gjithë, ishtë amë një mini kësëllë, me kashtë, e mluë me zgjithë mali për këje, se shpaj në kështë gjithë komunisti, ishe vesh unë, me një misë temin e mëri plak dhe vetër, edhe rështë atë tre ishna, gjithë me ba, edhe me thënë, zëndësit të shkollës, si, sefën e ka bronë, vetë i katër ti në lumje. Jënë të e punë lumë, si avra në lëjve. E le më lapa, këm shkua në misë atë misën, edhe me plakër, këm shkua atë gjë, e më lapa në kanë bajnë e traj ditë, e kanë bajnë, me e pa njërzit të trashajten, edhe kemi shku mra pa sa me dze, tak e tike, tak e tike, tak e tike, sa me dze, na i dhala të kocet i mlu dhe me, i mëra me një natë të shtatë natë kësollë, në taj se s'kishtë a shpaj. Shpaja ishte, edhe në petë veshë nuk në lëtë, se i mëra në petë ka të i vunë, gjërumë në të ju shumë gazë, edhe i vunë atërë dhe që shpaj. Nuk kishte, shështë asë njeri që nga hullin gatë shpije. Asë në rrugë, asë në kufëm, asë është taj dhe, e këra është taj dhe, me digra, e mi burë natë. Kemi blinë një qarëshef e kemi shtaj, me qataj kemi shtaj dhe, që nuk kishtë asë qefej, nuk ti pëshë qefej në ashtaj dhe, nuk kishtë me marë. E këra është taj dhe, me digra, e aj, si nga pëka rrejt, taj mingi gjatë si pëka rrejt, e kemi shtaj dhe, e kemi shku dhe të neset, e kemi në rezvorin me bo vërë. Si u vra lëllë, baba e maj, është me shku, ma s'naj ma këtë. A ju të shkoj, ju plagju vlaj, kufi, u plagju, e morë në gjallë, e shloshën, e dënon, e bojë në gjithë, e dënon pes javë, ja pushkatun, a i kaloj, ka qenë i kisë shumë, i vujë shumë shumë. Te ishte puna mara në qëjnë, te ishte ma kisë, të të nëmë të shkëshin. Kisë shumë. Familje tona, komunisti, i bani, i shkatrëjt, të gjithë familje tona, bespat, me fëmijët e vogël, edhe me të mdhej. Edhe bukë me gra nuk në la, edhe shpaj me kraj nuk në la, edhe tërk me vesh nuk në la. Komunisti, jo për thara, ose duke tërku. Unë quëm Halim Likar nga Zaldar dhe Adibrës, një për nga baba i Halim Likës, patriot dhe luftar i gjithë kohënave, një propozoj dhe goru nga i shtetit i kushëm. Nga nana kam kënjatësi se prap jam njëpi i Sef Gjeladin Baraktarit, kushin i pari Muarrem Baraktarit. Daja Muarrem Baraktari dhe babaj nanës, kushin të parë, njerëz ideator, njerëz që kanë luftu, deri, kur sistemi komunist vanit vetën dhe prapë se prapë, daja Muarrem, nga të gjithë tjertë si ishin, kishin dalë në luft kundre komunizmit, dhe që të vendosej demokracia në Shqipëri, i vetëmi baraktar në Shqipëri, që nuk u dërzu dhe su në vranë ishpo në nësit e sigurimit shtetit dhe të regjimit komunist të asaj kohë. Kam fatin më të madhë dhe privilegjin
që unë jam nipi I shpis baraktarit, I se vjeladin baraktarit, I cili di pjes djemsh, që nanës I vdish nana, prap gjishit I vdish prap nana tjetër, dhe di pjes fmi, ku rritin jetima, dhe daja, gjishë im, nuk nda, nga daja mu arrem, deri në vdekje, që mos të përmenim që janë historia që në kohën e zogut, që në kohën e zogut, kundra zogut, kohën e milicis fashiste, kundra milicis fashiste, në luft kundër Gjermanve, unë vra, di djemë dhe dajes mu arrem, në Kuks, dhe në basë luftës me Gjermanin, nuk u bashkuan me idejën e komunizmit të asaj kohe, prapë se prapë luftuan dhe nuk I heqin asë njëherë armët kundra komunizmit për të vendosur në Shqipëri, demokracia, që ishë ndrojshin. Daja Muarrem dikur që kishte maru shkollën përëndim, u shkollu në Vjenë të Austrisë, në shkollën akademike, dhe ishte një oficere I përgatitur me gradin kolonel I asaj kohe, edhe luftoj deri në vitin 1926, deri sa me një qetë të vogël që ngelin fun, ju vra vllau, u vra baba I nanës gjishi, ju në vra lumnjan, ju në vra borra të zot, edhe nuk e lëshuten, dajën Muarrem, deri sa ju largua, ndoshta I gjallë nga forcat e sigurimit të shtetit, por u dëmtuan me njerëzit, me kushrit, me vleznit, me lumnjan, me gjithë popullin e lumës dhe nuk e lëshuten deri momentet e funit se janë dënu e pushkatu e internu e burgosun me dhjetra kuksian lumnjan për dajën Muarrem. Babaj nanës që u vra në 26 në rrethekimin e funit që shpëtoj qetën e vogël dhe dajën Muarrem, u vra dhe nga e vrasje të vra bashkë me një njëri të vetin nga biset një destan Rëgjep Bilalin, të di ku fomat I kanë qunë bicej dhe I kanë masakru, I kanë zhveshun edhe të vramë për zditi I pushkatojnë. Edhe I zhveshin për të parë populli, që populli të terrorizohi fjallat të tremëshin dhe mos të dilshin kundra sigurimit ndjekjes asaj kohë që I ndjekshin. Edhe nga 26 që u vra babaj nanës, I varrosun me ditër vetë, për fat të kesh të nënësime një moshë 16 vjesh, varros me duart e veta, babën e vetë, një fëmija adoleshent në nënpresionin e ish sigurimit dhe të shtetit dhe të celulave komuniste të asaj kohë. Mbas regjimit komunist, u vlerësua babaj nënës Sef Gjeladin Baraktari si martiri demokracisë me vlerat jashtëzakonshme, pa diskutim në krijetin e vlerave që ndronë mijaj nanës Muarrem Baraktari që vdish që se pat për fat që ta shikon të Shqipërinë demokratike vdish në vitin 1990 e ndjej vetën si nip I kësaj familje se edhe mas vrasës tire nuk u banë kontingent të shtetit komunist asë të janë nga fare fisi I nënësime dhe I dajës Muarrem. Me minjoje dhe respekt figurën e dajës Muarrem, babes nanës dhe gjitha tire burrave të lumës që edhe njetën për dajën Muarrem duke më slëgorit bindjet të asaj kohë. Daja Muarrem me shetën e ti, me njërzit me të afer të ti, që I majti mas veti dhe pjesën me të madhe I largoj që mos të dëmtoheshi, familjet e tire I tërnutën në internimet e parat Beratit. Dhe mas Beratit ishun në përvendet të ndryshme në Lushnje, në Firë, dhe janë në Tepelen, dhe janë liru me rastin e demokracisë, skandalun nga kampet e internimit dhe të burgjeve, ku një pjesë e mëgë dhe e këtire dhe janë pushkatu, kanë bëndë dhe burgje, të kësaj shpije, Me rastin e demokracisë, u shlirutën dhe se gjithë tjerë tjetë e njetën e lirë në demokraci, jashtë shteti, në Amerikë, në Bruxelles, në për Europë, janë dhe në Shqipëri. Internimet të asaj kohë ishë si ato të burgit famkeshë,
Këto ishin që nuk gëzonin asë të një lojtë të drejta. Dhe sidomos, internimet e 26-ës, vdishin njërëzit dhe urije për bukë. Që nga Maliqi, Korçës, në Berat, në Tepelen, janë varros njërëzit, fmijët, vegjel, gra, për copën e bukës gëjës. I torturonin, i masakronin, me apel, nga matë ndryshme të rëhen, ditë, paracitëshin, rështoheshin, në përkasole, në përplasmasa, duke tharë moshale, duke punu në përferma, duke bërë punë të rëndomta. Dhe kanë nejtë gjithmonë nën tutelen e regullave dhe ligjeve të sajkohe, regulla ligje shnjërzore, ku kanë vutur me qindra, mira, gra dhe fmi, në për kampën të internimi sidomos, të kelepment i femen që nuk ka shtet diktatorial në botë, që kanë vrarë, kanë helmu, fmi e gra, si kur regjimi i asaj kohë. Edhe sot, asaj dite, nuk kemi edhe varët e fëmijëve të vëllezërve tonë, si kur t'ishin gjallë sot, babalarve tonë, nanave tonë, që varrosëshin për dheu në mënyrë më barbare, pas në lloj mëshire, në më rregulla jashtëzakonisht njerëzore, që nuk dihen dhe sot asaj dite ku janë varët e të armëve tonë në përkampet e internimit të asaj kohë. Amaneti im për të rritës sot që më përinin tonë që vinë dhe brezat në basnesh, se gjithmonë komunizmin e kohës që kaloj të ndeshkohet dhe mos pranohet kategorikisht ai regjim barbar si në gjithë regjimit komuniste si në bashkimit sovjetik që vjen që ka qenë pjella komunizmit, ishë Serbia edhe Kina që është sot shtet komunist, komunizm me jegër se komunizmi shqiptar që kanë hangër njëri ju në vetë, kanë vrarë, kanë prerë dhe u bëthirje mos të pranohet regjimi komunist si kurse të shuhet dhe kombi shqiptar. Vetëm triumfoi demokracia, rregullat demokratike, demokraci i pashim gjithmonë dhe demokraci i Shqipëri të bëhen demokraci më shëmbullore dhe pranon demokracit njërzore se populli jënë, shqiptarët, akoma vujnë, sot asaj dite, që nuk njënë edhe sot demokracit që 30 vjetë.